Horoskopi ditor data 19 korrik 2024 ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Për mos humbur asnjë zhvillim astrologjik, bëni subscribe në Publial. Shenja e parë Dashi. Dihet tuaja të zgjeruara që keni do të jeni një subjekt të mjaftueshëm për të zgjedhur preferencionin tuaj në pozicionet e një leadershipi dhe do të krijoni raporte shumë të mira. Demi, adoptimi i një qasje të re gjithëpërfshirëse do t'ju ndihmojë dhe do t'ju suportojë të shmangni disa gabime tepër të sikletshme. Njerëzit mezi po presin të shohin rezultatet tuaja, kështu që ju nuk duhet të nxitoheni. Binjakët, njerëzit e vlerësojnë aftësinë tuaj për të punuar në grup dhe ju nuk i diferencioni të tjerët në bazë të besimeve apo dhe backgroundit që kanë. Kur ju kërkohet të bashkëpunoni me dikë, ju fokusoheni vetëm në të mirë të punës. Dafordia, ndjekja e rregullave është tepër kritike për suksesin tuaj, kështu që rezistojeni tundimit, i bini disa gjërave shkurt. Nëse keni një kundërshtar, duhet t'i ignoroni. Luani, do të krijoni të tjerëve një mundësi të këndshme për të shprehur botën e tyre dhe keni tendencë të shprehni interes për idetë guximtare, të cilat nuk ju friksojnë me gjërat e reja. Virgjëresha, mbajtja e emocioneve nën kontroll do t'ju bënte një figurë të mirë për ju. Dikush do të përpiqet t'ju nxjerrë jashtë loje duke ju përmendur pikat tuaja të dobta, por ju nuk duhet ta vrisni mendjen dhe të konfrontoheni për këtë gjë. Peshorja, një metodë pune e disiplinuar është mënyra më e shpejtë drejt suksesit. Bllokoni çdo gjë tjetër që tërheq vëmendjen tuaj dhe fokusoni tek ajo gjë që keni në dorë, kështu që do të përfundoni edhe më shumë situata të tjera. Akrepi, menaxhimi i mirë i kohës do të forcojë situatën tuaj financiare. Ju do të jeni më pak të prirur të ushqeni jashtë dhe do të gjeni kohë për të gatuar, kështu që tundimi për të harxhuar më shumë para do të ulet. Shigjetari, durimi, iniciativa dhe besimi në vetvete do t'ju ndihmojë për shkak se nuk e dini disa gjëra më parë. Mbushja e hapësirave do t'ju ndihmojë. Bricjapi, puna e mirë është dy fish se të tjerat, e kështu që gjetja e mënyrave për të ndihmuar ata që kanë nevojë ju shqetëson. Ju do të jeni të prirur për të qenë shumë altruist gjatë kësaj periudhe. Ujori, nuk jeni të kënaqur me status quo-n që keni, e kështu që do të jeni në nevojën për përmirësim dhe do të jeni të parët për të vrapuar dhe për të bërë gjërat i pari. Do të jeni të vendosur në dispozicionin e burimeve tuaja për anëtarët e tjerë të grupit ose të familjes. E përmbylli me peshqit. Njerëzit e respektojnë autoritetin tuaj dhe kjo për shkak se nuk ushtroni presion dhe i trajtoni të gjithë me respekt. Nuk ju intereson shumë se çfarë thonë të tjerët për ju, por është e rëndësishme që të jeni i gatshëm të pranoni veten ashtu siç jeni.